Brenda oborrit të katedrales Nën Tereza në Prishtinë janë formuar dy puse. Në to buron ujë i gazuar natural e që nga priftërënje tash cilësohet si ujë i bekuar. Rjedhja e këtij burimi është zbuluar gjatë kërkimit të ujit të rëndomt për nevojat e katedrales. Don Jeton Thaçi rrëfen për Tribuna Channel se fillimisht nuk kanë menduar se çfarë të bëjnë me këtë ujë, përveç se ta bekojnë dhe më pas ta marrin besimtarët të cilët besojnë atë. Nuk ka dal ujë natural, por na ka befasur me një ujë mineral. Edhe kjo është pak a shumë këtë që ka të bëjnë me këto dy puse që kanë rjedhë këtu në katedralin e Prishtinës. Ne nu kemi mendu asnjë gjë deri në këto momente, përveç se kemi mendu me bën bekimin e këtij ujit dhe pastaj këtë ujë ta marrin besimtarët, ata që besojnë në ujin e bekuar edhe besojnë në atë kuptim fetar që kisha ja jep ujit të bekuar. Këtë ujë, siç thotë Don Jeton Thaçi, mund ta përdorin të gjithë qytetarët pa marr parasysh besimit të cilit i përkasin. Mirë po, a i bën me dije qytetarët se këtë ujë nuk duhet ta përdorin për pije, por vetëm për ujitje. Po, ky nuk është ujë për pije, por ujë bekum merret më shumë për shtërpike në vendit, edhe sigurisht që ujët e bekum mund ta marrin gjitha besimet, gjitha ta njerëzit i besojnë. Edhe bekimin që jep kisha e ndan për gjithë, jo vetëm për besimtarët katolikë. Katedralja në Prishtinë megjithatë nuk është vendi vetëm nën hapësirën e të cilës ka ujë të gazuar.